Atëherë duhet bëjmë më shumë një njeri kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve, të cilin ta ndërshkoi historia më vonë. Vëllezër dhe motra, Shqipëria ndodhet në një moment kritik të zhvillimit të progresit të saj. Humbja e besimit, ndalimi i emigrimit masiv, blerja e pushtetit me para të pista, uzurpimi i ekonomisë në pakduar oligarkësh, janë çështje madhore me të cilat ne kemi forcën dhe guximin që të përballemi. Kjo përballje nuk është më çështje politikës, as e partive, apo e drejtuesve të tyre. Kjo është një çështje jetike kombëtare. Prandaj ky është momenti ku çdo kush duhet i bëj pyetjen vetes se çfarë duhet bëj. Si mund ta kthejmë vendin në shinat e demokracisë dhe shtetit të së drejtës? Si mund t'u kthejmë shqiptarëve besimin se ky vend bëhet, se shqiptarët meritojnë të jenë qytetarë të Europës, ashtu siç janë gjermanët, francezët, italianët, grekët apo kombet e tjera që janë në Bashkimin Evropian? A ka shpresë? A ka zgjidhje? Po. Më lejoni që në emrin tuaj të them që po. Ka një shpresë të madhe dhe një zgjidhje të qartë. Shqipëria ka vetëm një rrugë. Integrimi në Bashkimin Evropian dhe alianca e saj strategjike e palëkundur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Serioziteti dhe lojaliteti i bashkëpunimit janë dy elementë tan thelbësor që rrisin dinjitetin e bashkëpunimit Shqipërisë me partnerët tan dhe që sigurojnë koherencën e një politike të jashtme në të mirë të shqiptarëve dhe të rajonit. Ne jemi sot një popull i vogël, i një vendi të vogël dhe i një vendi të varfër për momentin, në qeverisjen e një grupi kriminal antishqiptar, por jemi një kombi madh i një vendi të pasur që gjithmonë e ka gjetur forcën për të ngritur nga buajtja, varfëria dhe diktatura. Sot, në emrin tuaj, unë dua të shpalos fushatën e dyerve të hapura të LSI-s në të gjithë Shqipërinë, por jo vetëm në gjithë Shqipërinë, edhe në Europë, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Australi dhe kudo. Kam besuar gjithmonë se politika më e mirë dhe mesazhi ynë më i mirë deri më sot ka qenë një shans për të gjithë. Të gjithë e kujtojmë që kjo ishte kredoja dhe slogani ynë në fushatën e vitit 2017. Sfida një shans për të gjithë vazhdon. Dhe një shans për të gjithë në LSI do të thotë që gjithkush mund të kontribuojë. Gjithkush mund të kandidoj, gjithkush mund të shprehë lirisht ide të reja, gjithkush mund të garoj dhe të fitoj. Dhe për këto, dyert e Lëvizje Socialiste për Integrim janë të hapura. Dyert e LSI-s janë të hapura. Për gjithë ato vajza dhe djem, të shkolluar kudo që janë, dhe që duan të kontribojnë për të ringritur sistemin demokratik, atë sistem vlerash dhe meritokracie që shqiptarët në 1991 aspiruan, për atë sistem ku të gjithë jenë të barabart dhe shtetit ju shërbej qytetarve të ti. Njësoj, pavarësisht se kujt partije i përkasin, familjeje, feje, apo race, në emër të Lëvizje Socialiste për Integrim, në emër të Shqipërisë, në emër të dekadës së re, ne sot ofrojmë 15 vitet e punës dhe të përkushtimit të themeluesve të Lëvizje Socialiste për Integrim, të gjitha tyreve që janë këtu apo jashtë kësaj sale, investimin e 5 brezave të trimve të Lëvizje Rinore për Integrim, që janë shpirti, energjia dhe ardhmja e familjes sonë politike. Në ndritën e dekadës së re, ne e ofrojmë këtë investim për këdo që ka dëshirën, vullnetin dhe aftësin për të përfshirë në listat e partisë tonë, për të garuar dhe për të bërë pjesë në angazhim dhe në kontributin e tyre nga kandidat për deputet, kryetar bashkie, këshilltar, antar në komisionet politike pranë Lëvizjes Socialiste për Integrim, në forume drejtuese, apo dhe të konkurojnë për drejtues të degëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim në gjithë Shqipërinë. Në emër të dekadës së re, juftojmë ju, pedagogëve të rinj, plot energji dhe dije, të angazhojni që asnjët mos ju kërcënoj më me vendin e punës. Ejani dhe së bashku të dreqim gabimet e mëdha që janë bërë në arsim. Të japim shpresë rinisë studentore dhe bashkë të ndryshojmë të realitet të hidhur, ku sot
studenti trajtohet si klient dhe jo si e armja e ndritur e një kombi. E ani ju mjek të rinj, së bashku me humanizmin dhe përkushtimin tuaj, të ndryshojmë sistemin e antivlerave të ngritur sot nga të paaftët dhe arrogantët, të cilët fatkeqësisht drejtojnë mjekësinë shqiptare. Ta bëjmë së bashku shëndetësinë, ashtu siç duhet të jetë në fakt, një shërbim etik dhe cilësor ndaj qytetarëve dhe vlerësim për mundin dhe djesën tuaj, dhe jo një makineri fitimi për koncesionarët e PPP-ve korruptive të abortarëve të qeverisjes. E jani ju ekonomistë të rinj, që së bashku me idetë tuaja novatore dhe dëshirën tuaj për reformim, të ndryshojmë të sistem të kalbur dhe korruptiv për t'i dhënë frymarrjen e munguar ekonomisë shqiptare. Të çlirojmë tregun, energjitë prodhuese dhe investuese të zëna sot prej fyti nga klientët e qeverisë, tenderat e paracaktuar, mungesa e garës dhe nga një sistem tatimor që e sheh biznesin e ndershëm, sidomos atë të voglin dhe të mesëm, si një armik të pushtetit të oligarkëve. E jani ju agronom dhe veteriner, së bashku me sakrificat dhe dashurin tuaj, për tokën dhe prodhimet shqiptare, të ringrem bujqësinë shqiptare, të hartojmë strategjin dhe një program konkret dhe të qartë për subvencionimin e fermerve, të ndalim hemoragjin e frikshme të praktisjes së tokës, së serave, të vreshtave dhe të kullotave. Fermerët dhe blektorët nuk janë thjesht prodhues, por ata janë shtylla kurrizore e një kombi. Ti shpërtojmë fermerët dhe prodhimet e tyre nga konkurenca e padrejtë e produkteve të importit që vjen për shkak të politikave antikombëtare të qeverisjes së rilindjes. E jani juristë të rinj që të kontriboni me përgatitjen dhe ndeshmërinë tuaj për të bërë dhe implementuar një reformë të vërtetë dhe të pakapur në drejtësi. Një reformë të vërtetë dhe të pakapur në drejtësi e theksoj, sepse vetëm transfuzioni i gjakut tuaj të ri mund të shëroj dhe të shpëtoj këtë sistem drejtësie. LSI-ja ka qënë dhe do të mbetet një familje e madhe ku të gjithë mund të rriten, mund të afirmojnë dhe mund të kontribojnë. Nga ky vizion politik i gjithë përfshirjes që ka sjellë LSI-ja, që prej themelimit saj, sot ne kemi pjesë në strukturat tona drejtuese dhe përfaqësues partisë profesor të nderuar si profesor Shezair Rokaj, Nora Malaj, Edmond Panariti, Eltion Alimi, Adela Sheraj, Luiz Turmalaj e shumë të tjerë. Sot LSI ka në gjirin e saj intelektual të rinj, të cilët janë shkolluar në universitetet më të mira perëndimore, si Klajda Gjosha, Erisa Gjigjo, Roni Telegrafi, Redi Leshi e shumë të tjerë, apo të ri me vullnet dhe energji, dhe me dije si Kejdi, Florida, Klevi, Eriona, Endriti e shumë të tjerë. LSI ka një sfit të saj, atë të aktivizimit dhe të energjisë së rinisë shqiptare në shërbim të dekadës së ndryshimit dhe të shpresës. Ndërko, po kryojt dhe rjeti i miqve të LSI-së, në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, në Britani dhe në Bashkimin Evropian, sepse shumë djem dhe vajza shqiptarë janë shkolluar dhe punojnë jashtë dhe duan të jenë kontributor aktiv të dekadës së shpresës dhe ndryshimit në Shqipëri. Shërimi i Shqipërisë nga sëmundja e rilindjes kërkon vizion, kërkon aftësi, kërkon profesionalizëm, kërkon dëshmëri. E kush më mirë se ne dhe të gjithë së bashku që kemi vendosur Shqipërinë të parën për para çdo gjëje, mund të realizoj këtë. Për të ringritur Shqipërinë, për të lartësuar kombin, për të sforcuar familjen shqiptare, ne duhet të çrrënjosim pushtetin e të paaftëve, mediokrëve, arrogantëve, sharlatanëve dhe tradhtarëve. Ne duhet të ringrem shtetin e specialistëve të zot, profesionistëve të aftë, që udhëhiqen nga dia, që besojnë vetëm tek ligji, dhe besnikëria e tyre ndaj adheut është e shenjtë. Dhe ne, së bashku, mund të mundemi të realizojmë këta aspirat kombëtare. Shqipëria po lëngon padrejtisht nga sëmundja e rilindjes,
dhe ai shërimi i saj nuk pret. Duhet të ndodhë tani. Duhet të ndodhë tani shërimi i Shqipërisë, e cila është shtëpia e shqiptarëve. Viti që sapo kemi hyrë, 2020, do të jetë viti i rezistencës dhe i fitores së pak diskutueshme në përballjen ton me klanin e tradhtarëve të interesave kombëtare, me grupet e hajdutëve të votave, me uzurpatorët dhe shkatruesit e ekonomisë vendit, me krimin që ka fytyrën e rilindjes, sepse ne jemi sot shumica absolute e pa diskutueshme e shqiptarëve. Kjo sëmundje e rëndë, e cila po gryen dhe po asfikson, po i merë frymën, po e mpak dhe po e plak Shqiprin, ndaj është detyrë patriotike e çdo shqiptari për të kontribuar në shërimin e kësaj të keqeje. Çdo orë dhe minutë është shumë e çmuar, prandaj për asnjë çast s'mund të flem të qetë përballë Shqipërisë që lëngon. Çdo sakrifice jona nuk është asgjë për të shpëtuar Shqipërinë nga sëmundja e rilindjes. Ne së bashku do ta fitojmë pas një diskutim për balljen me të, sepse kemi shpirtin, kemi forcën, kemi idenë, kemi zgjidhjen, sepse ne sot jemi shumica absolute e shqiptarve që duan dhe e kemi vendosur Shqipërinë të parën. Rrugtimi ynë në dekadën e shpresës dhe ringritjes kombëtare nis sot, nis tani. Kjo përpjekje patriotike në shërbim të Shqipërisë kërkon burra dhe gra, kërkon të rinj dhe të reja, me kurajo dhe me dinjitet, por mbi gjitha me integritet. Krenar për familjen, krenar për vendin tonë. Kërkon burra dhe gra, djem dhe vajza, të cilët besojnë se ky vend do të bëhet. Ne jemi gati të aprim Shqipërinë në dekadën e re. Ne dim të realizojmë këtë. Ne mund të realizojmë këtë dhe gjithë së bashku do t'ja arrim qëllimin. Sepse me besimin në Zot, me besimin tek njëri tjetrin, me besimin në familje, ne do t'a bëjmë Shqipërinë shtëpinë e shqiptarëve.